Ashtu se që premtova, jemi rikëthyrë për sërinë në studio për të vazhduar me mysafiret e dytë për ditën e sotme, ku kemi një promovim të një këngë të re, e që është një tematikë ndoshta pak e sekprekshme, e që s'fundi ka prej kur gjithë. Është në mënë studio Anonymous dhe Fatlum Alaraj, po thëma Anonymous sepse kështu e njeni dhe kështu është bëri një orë për ju, për ndryshë është këllëzën Ramadani. Mirë se erdhët. Mirë se erdhë Fatlum. Fillimi është Anonymous na tregoj sa vite janë bërë tashmë që po mirësh me këtë dhe a ke ndryshuar pak në këtë këngën e fundit apo jeni si zakonisht me Jean Andre në cilin edhe i përket? Po në vite këtaj që ne më dhjetë, po në këmë botash, e zhonër e kam gjithë mundin që të njëjtë. Po i këmë përzime, së është konga fundit që këmë botë më thonë këtë zhonër, që këmë dhe kongë tjera që këmë bëpështë. Me gjitha që janë këto tematika cilat ndoshta pakës më shqetsuese, e cilat nuk përna iken, për duhet pa tjetër që ti kemi, ti bëjmë në përmjet një këngë, të përqojmë një mesaj. Cilë është mesaj që po përqot në këngën e fundë cilin e kine sjedhur, në në mësë qaj. Po, këtë këngë është dëmëton për ta njerë që ka një këta që jashtë dëmëton që shkunë, dhe këtë i vikin dhe këtë stane që shkunë më herët, i kena përshkru pak për ta. Fatlum, si e ndirë gjatë këti videoklipe, gjatë promovimit ti, gjatë gjirimeve, si ka shkuar, ka qenë ndë një moment ndështa më i prekshëm, ku jeni ndirë pak më keqë, pas e që dhe tekste ka qenë pakës më i prekshëm, ku ndërja atyre që kanë lënë vendin tonë dhe kanë njësër mërgjem në rrugë ndështa jo dhe shumë të sigur të ajë, dikur që edhe është këthyër tashma. Normal, faktikisht edhe në tekst edhe në kongë, normal që ka pas raste që jemi ndirë i prekshëm, po gjithës i ka shku mirë, gjithës ka. Sa vite janë bërë që ti mirësh me muzikë? Ti jenë një zhanë pakës më ndryshe. Po, 7 vite po bëj gatin që punoj live. Sa është e vështirë të këndosh live? Pas e që dim, kur ata mësojnë të këndojnë live, e kanë me të vështirë të këndojnë playback. Në ndërku ata që mësojnë playback, e kanë të vështirë të këndërte. Jo, në fakt, e kam më të vështirë me këndu playback se sa live. Ndë mund një mësu live me këndu gjithmonë. Sa është po përkrohet kjo muzikë në Kosovë? Po kemi në krajet mave? Ka pas për kraje, normal. Gogja, duman mirë është për kraje. Në muzikës live, shëmisës, duman për krajet shumë. Anonymous, a këndojmë ti live? A i provuar ndo njëherë më në talavat këndosh? E talavat s'ku mbërë, e talavat s'ku mbërë. Gjendë vetën, a ki planifiku ndo njëherë, apo ki këndu, ose... Jo, as ke provu, as... Nuk e gjendë vetën. Më ndonë se nga njerë po bëhet pakës për përfitime, kjo pasë që edhe është më e kërkuar, realisht. Po kjo muzikë normal bëhet për përfitime, po mu së më shkëna e muzikë. Nuk shkëna, pra të... Në këmë gjithë vetë në qëtë këmë njëmë, ku jam tash edhe... Po ndo e që këmë ajë që të rime tani me suksesin që edhe ke arritur në përmjet këngëve të ndryshme, ku pa tjetër përshojnë nga një mesaj. Po i këmë ajë që më jam, me këtë këngën e fundë dhe me thonë shumë, po dhe me tjera, po kjo është një që ka bo ma një bo matë matë. Pse po më ndonë? A më ndonë që është shkaktuar edhe tematika asoj, apo ka diçka tjetër? Jo, po kjo është një këngë diçka që i ka prej shumë njerëz, edhe s'kom po të me thonë njerëz që më kanë shku ka shumë si për këtë këngë tash. Cilat janë komentet pozitive, cilat ato negative që pari? Ka pasur, sepse dim nga njëherë dhe negativiteti, ato cilat janë pakës më kritika, na duen për në cilur diçka tjetër. Po negativë në mësume, pos negativë gjithmonë, po për këto nështë të po pos pozitivë. Në ndërkote te ka pasur diçka më ndryshe pasi që janë mësuar të shkojnë në Talava më shumë, në live të ke këntuar në këtë këngë, si të kam pritur? Më kam pritur shumë mirë, do mund, normal që ka pas pozitive, komente pozitive në ta. Cili është ndonjë komente cilin duhet të apërmendo, se tjallë janë komente të para këndre i kësaj teme? A ka qenë pyetja pëse me Anonymous? Jo, asë njerë, do mund, biles, kam komplimentu, do mund që keni bërë fanë sa të zbashku t'i forëta. Kjo është edhe rëndësishme. Në ndërkohë sa e përket të gjirimeve, sa ka marrë kohë, kush ka shkruar tekstin? Tekstin e këmë shkruar, ne? Ti ki shkru tekstin? Po, ki komplet. Instrumentalën e ka bërë pro Isof Sadiku, Kelly, jeton në Amerikë. Miksimin e këmë bërë, nështë. Edhe spotin e ka bërë me në media Big Leonit. Kur fletë për tekstin, sa është vështirë që të shkruar tekste, kur jemi të këto kora që ndërsa janë pakës më të ndishme, ku inspirohesh më shumë, edhe pse të kjo sigurisht ke pasur mjaft material të inspirohesh, pasur që kemi pasur rastet shumë të gjithënat ikjet e ndryshme, gjithënat autobusat e mbushur për plot. Po këtë tekste më shku shumë shpejtë, më thonë për 2 orë, dikon, në dhe një orë e këna posë kërgjime dhe për 3 orë gjithë shkallë kërri. Në dhe spodin të ka marrë një ditë.
Nuk kam marrë domethënë shumë kohë. Ka qenë diçka që ka ndodhur aty për aty, nuk ka që nga një herë disa bën vitin e kaluar e realizohet vitin tjetër. Po jo, ato i thojnë njerëz, ato gjithkush e bën. Çato ditë e bën dhe çato ditë e kryen. Po ata thojnë këna punu që 2 vjet, 3 vjet për një kohë kishë me bë diçka. Ajo është një sens që bëhet për një javë dhe kryen krejt. Sa përse edhe pikrish fatlumin? Se fatlumin pëlqej me kona të konë. E të pranove me njerë ofertën? Normal, faktikisht më përpara e kam bisedu me anonimus që me bëj një bashkëpunim bashkë, normal që arritëm duman që të bëjmë një bashkëpunim. Edhe më përpara duman që kam dash me bëj bashkëpunim me anonimus. Për me gjithat ka ardhë ta një moment i duër dhe për cilë një tematik pakës më interesante, pakës më në interes të gjithve, pasi që ka e qëfar të dëgjohet. Cilat janë fjale që përmendin më shumë të në këtë tekst? Sepse titulli është nën mës qaj. Bo, fjale normal që janë, bën fjale më shumë të përikjet që kanë janë largu, dëmohën, venda si tonë, dëmohën, janë largu në emigrim. Shkurtimisht, tematikat janë më shumë të fjalet janë për nalën, dëmohën që. Që është me prekshmja? Me prekshmja, po. Kundrejt qaj. Që janë dhjenë mungesë më shumë të dëmohën të fëmijës. E që kanë lënë shumë, kanë ikur, ndërshëta dikush pa lajmëruar, dikush me lajmërim, me gjithatë ka nga ata. Të ndalim tek postimet, sa ka pas publikime në rrjetet sociale, pasi që janë bërë diçka tashme kapshme për neve nuk mund t'i ike. Ka pasur komentet mira përmendet më herët, mirë po ka pasur dhe ata cilët e kanë publikuar në rrjetet sociale si Facebook, ndërshëta dhe Instagram si foto, video në sekuencat të shkurtra. Po ka pas, kështu edhe komente ka pas edhe është të me thonë si dislojka kësi s'ka posë këtë kongë. Klikimi e ka dikon 50.000 deri tash për një javë, të me thonë që këna realizu. Që është e sukses shme realisht? E sukses shme, nuk jenë të me thonë të reta asë diqka, për jenë të kliku me binire që ka dosh me ngu. Kur të jemi të reta, a ka persona endë që përbëjnë diqka t'ilë, kundrejt klikimeve? Po ka ose në një kreta ta që i rritin klikimit. Kur thejme një, mos po bëndi shka t'ile, nuk vedim profesionin e dytë. Unë e një grejtë, se kur gjishtet e ka, më zhërtojnë, pleshtë. E një kusht i rritë, kusht i rritë. Të ndonim edhe një hafte kjo këngë, sa e përket juve, kur edhe bëvatë finalizimin e saj, kur edhe kini po, me pasaj një YouTube, pa diçka cilën kini haruar, ose apo ishte diçka në regull ashtu si që është planifikuar. Sa e një ndonë përgjësit kënaqë me produksionin cilën e ka realizuar? Në produksionin a do shumë mirë, të më thonë, ka realizu që është shkina thonë, s'ka po diçka shtesa, s'pitina, s'pineve, edhe pse spoti është publiku, të më thonë, shumë heret, në 7 më nëgjesit. Pse ka që heret? E ku kujtë është ideja? Ideja është kone arkiva Shqipë, papi atë e ka shpërndalë, të më thonë, ma shumë, edhe ka pas një sukses, të më thonë, shullë. Pa të lumë, në cilat vende keni zgjedhur që të gjironi? Në Gjilanë, më shumë të idhëm. Në Gjilanë, keni zgjedhur dhe vendet pikat ju apo produksioni? Edhe produksioni, po dhe në duhon që kemi bashkëpunu. Në përgjësi ka dalur diçka e mirë dhe edhe ndonë të kënaqur dhe nga produksioni, pas që punën ndërsa më të vështirë e kanë edhe ata dhe jemi pakës kur edhe përfundojmë kjo ka mujtë me dalë më mirë ose këtu kemi mujtë me qenë më mirë, por me gjithatë kjo ndërsa dhe pak e prekshme nuk e keni kushtuar shumë rëndësi kësaj, atë sa i keni kushtuar tekstit. Jo, normal, po fakt është edhe produksioni, jemi ndarë, në shkurtimisht jemi ndarë shumë të kënaqur edhe nga produksioni, nuk është se kemi pas mos pajtimi do mund ndaj montajin që i ka bëhë do mund dhe... Ka pas, ka vënu shumë montaj atë zirë sa e kam përfundu, a e kini ndajnë mi kry, apo e kam pas punën në vetë dhe nuk kini përzi shumë. Në dita është spotë që i ka bëhë do mund, kjo është spotë i 20, i kom ndajtë gjithë mua, sa i mi ka bëhë manë shumë ti, i kom i ka bëhë një 15 spotë. Kini bashkëpuntor tashme. Pa, mi ka bëhë, i kom ndajtë gjithë mund të kryt, për këtë herë si kom ndajtë heqë. Ja ki besu punë. Të përmenda më herë që këtë tekst e ke shkruar vetë, në përgjësi edhe të këngëve tjera e shkruan vetë? Po, këtë tekst e që janë të mija, do më thonë, ty në 500 këngë që ju mbodhe i tashë sëllë, po në shkru këtë vetë. Në ndërko shkruan për dikët tekste, ndo një këngëtar të stradës sonë, ke bashkëpunim, apo për një këngëtar më të ri që u planifikon të marrë rukëtimin këndrejt muzikës? Por ma shumë mirë nga vetëri. Ju këmë bëha shumë, do më thonë edhe spot, edhe video, edhe... Si po ecen? Po edhe tekste. Po mirë ecen. Në shumitën e rasteve, qëfar po kërkohet më shumë, janë shqecimet apo janë temat më atumë që kanë bëjnë me dashurin që kërkohen? Ma shumë i lirin për dashurin, vëllat.
Po ta shkruan e fundit për lipin pak për vërbet. Unë ju falenderoj shumë që sot keni gjetur ku t'jeni me ne dhe t'promovojnë së bashku këtë këngë. Nëse nuk keni diçka tjetër për shtuar, ju falenderoj edhe njëherë dhe po i ndjekim së bashku këngën. Faleminderit, përshëndesim edhe ne. Ishte dashur, ne përshkëputime për pak çaste, do na shoqëroj tani edhe kënga më e re, Nën mos çaje, që na sjell Anonymous së bashku me Fatlum Allaraj. Ndërkohë me njëherë pas këngës rikthehemi përsëri në studio për të vazhduar me rrjedhën e emisionit tonë. Mos harroni, jemi deri në orën 20.